Nga mirë shka po të them. Në kofë se vesh një fjallë, del pe te e këtë kom gjitë. Plumit, bret. A more vesh. Hop, tash, hop, hop. Bia, vaj bia. Falo, va. Bënë gati se dojmë shku në gjinit anë. Ani, va. Xhafer! O, Xhafer! O, Birum, Birum, o, Zemiko! Hajde mirë se ka prozotit! Pa ja, si ja! Pa ja, si ja, a mu i tha lodha! Hajde, Birum! Jo, Xhafer, nuk po vinud! Xhafer! Erdha me të thonë se deri këto ko ka konë misia jonë. Pejsat, qika jote nuk është mareja jam. Hajeli koft, o Azemiku, po aba me ditë pse po manë qa qiken? Po të kalëzaj. Kene në të si vonë, edhe i thashtë qitë manë një tazu i brebi, tha po pritoj me ta qitë, e vesh për që ta pelëshaj. Po hajde mrena, flasëm në udë, hajde Azem. Jo, Xhafer. Vesh pej sotit, jam i gaqë me të përgjegjë qysh dush. Hajdi kofte, bur. Pëjqik, a edhe nga qënë qkjo ullë të mullin i gjemës? Pse, ka i tjeti që s'pedin u dhenë? Nuk jam i katunit ju, po po t'apun pak me rëptarën e gjemës. A ne ka një ste është ma ava jonë, këne është mullinin. Falim nërës, po emrin që shepate? Shumë përveç që edhe te. Është mirë me kalëzu ti kush je. Unë e kom emrin Sakal. Se emrin e mirë. Unë jam Drita. Mos harro, këne i shkot ka mullinë. Jo, jo, nuk e harro juvën. Po, Ali. Polves. A more vesh? A zemi? E këshin shunu se në djallit? Jo, s'po di shako gjo. Po, po, që di sotit. Edhe që që po të thamë? Ma burë i meqëm, edhe ma burë i furë, që a zemi, në këtë anë po. Valla më rëveqë, ma burë i ligë, që a zemi nuk po. Më kanë zonë dhumë, me re tina, edhe kur që nuk më kapë. Jo bre. Po, po. Uali, a pëdin që i të fullë? Pëdi edhe fort mirë pëdi. Thank you.
Ma t'jeta o ta hera. Ma t'is t'kom po. Haj mun qa rofshin këta dësy në martë mali me t'pana e herë më regjim. A halo jetu e moj t'i dhimin e më që ma? Ma t'i okone e pun. Vezi duhan. E kam duhanin tem. Ta herë. E qka o bo me azemin që nuk po del? A nuk pelen marja? Qfar marje po thue, Gjem? A ne kishe spedi. Qa jo puna që e kanë zonë jaronin mrana, jaronin e res. Dbirin e sahitit ma hollës t'kudrës. Hev dalshin, syt dalshin. Po kjo goje jote veç helm dil me nxjerr. Shpend! Po shpend! Falë bom! A peshe si ton? Po bom! A din me cil? Po bom! Fishekun a din me shtin ton? Po bom! Gishtin a din me angri? Po bom, tim kem su! Hajde mas meje! Ku po shkoj më vabe këto? Thash, hajde mas meje! Bat! O, bat! Qka ki? Qka je halakat këtu? Bat, më shërë në mrena këto ditë. Për qka? Je në rodë në gjakë me sahitin. Ma? Nuk u bo në ryshe, bat. E të onë. Hej, mo zoma. Po dhe që kjo hljena dështë. Shpend. Shpend! Hon! Qka ki bërë motra jo? Bes. Ndiku që ka vro shpendin. Jo, bre mom, që të co, ose ndër ke po. Që të co, hajde përsa të tonë. Ti shkaj ka po paki shpendit, bes. Zemrë po manin. Hon, ndërat nuk aldzojnë drejt. Që të co. Ojojshe! Ohoja! Hajde dhe qëto! Që dulla? Hane. Që më njerë? Qëshi, a më ju quve? Që valohin, që më thonë e kënut? Më thonë mirë e mira më skoftë kur kështu. Allah e zëzdita i shkon për neve. Allah e zërë, po, qa me bo, qështu kokakon e shkrune? Po brekonat, po aji dekun, e na taksiratin qërtu. E, ma, që merë shta mil, se mke dje vlo e ma ka pru do harqë. O, ta, zoti e pështufta to dhe juve, e zoti bereqet. E zoti bereqet i shalla. Se vallohi, mërzi e modhe nga karami kry bëllë. E, ma.
him. Isha Allah ma jashe po him burat nërmjetë pjagjojnë rani nësaj pune. Pa thua. Allah. Po isha Allah. Ne imed njeri. Isha Allah bre kunat se valohi dhe qishtë të mshil zërmër nubal. Isha Allah. Isha Allah se ty be për dy port zër. Bob, a u ljode? Jo, Bob, jo. Po, që i rrë dhe e ta prunë një kafe. E, po, sharme si kam. E. Ku është hana? Mrena, Bob. I të sakon mirë. Ska flejtë të natën. Aha, aha. Shko thera, shko haunën, shko thera. Ma një provo. Ej. Baba, i lov. Eh, më i bi. Fjallë të babës janë si me hlimi për varë. Të kom pas thonë, po të ka pas ardhëran, mos me nej me djallin e asik. Pse, babë, që ka bëva ki? Që ka të bojnë shë dhe gjonë? Babë, a i ka ndu nëjë sen shpendi ta? A i fa shpendi, e ka vro njëri, ka ronë gjakë. Edhe më sët nesër, e pret plume edhe tonë. Gjak i lahat veç me gjak, oj bia jam. Bob, që ka i të full? Hon, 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 hona, Bob. Ere, lag e ftyrën pak se i kalan, hajt. Hona, hon. Zënon, a i a qëshia? Po mirë zimë ti? Po mirë. Po qëshia o zënon? Mirë, mirë. Qka po bohëta, qa po marohëta? Zënon, a zemi të evroa djollë tri? Ka kujtu që e më lënë morën e vetë. Besa... Veç e kanë shprush edhe ma shumë, sen s'kën bon, foqja, zezi ka do. Pesa me thonë drejt më zënën. Kjo punë ma qef kësha pos me i bova ki Tahirit. Ama edhe a zemi gjo ma i mirë se Tahiris është. Dhe zej cigore. Hajde njëra të rritë. Jo, zënën, zënën. Ska me bomë, në gjithë. E, të rritë njëra. Po, atin a i sana, i kanë dhonë besa jo. Ty bën gjithë me thonë drejten, nuk kom një kur gjonë. Veç shka e disi, nuk janë të i dalë. Janë mitë më shëllë. Letë dalin, letë dalin. Në taksirot vetë. Apo mërzit është, Azen? Që besa bodhë më rëbatë. Nuk ma ka morë menja që vjen puna dheri këto. Jena me tash dy shpijat mshel, besa na ka ordhë kesh puna dhe për bukë, gjo maran se beloja nuk paska. A, beloja ronë. E këshin pa vetë një plak të meqëm në utë. Po i thojnë, kush e mund, tha, njerin. E, tha, njerin, tha, e mund gjumi. Hajde tjetër. E gjumin, tha, kush e mund.
Gjumin tha, e mun smuja. E smujnë, tha kushim. Smujnë, tha e mun, belaja. E belen, tha kushim. Belen, tha e mun, deka. Qure që shë ka prun? Do me thonë e ka prun qaq ngat. Që ka thonë se belaja koka shumë ngat deke. Po, bre, bac. Vesh ka një herë dhe Beleja po të nxoke në shpitone, pa i pas ku i hak as hile. E, vla tash u bon qka u bon, më nuk gjbonet. Na duhet me këqyr e mja lidh kryt kësaj punë qështëmonë. Po, vla bat, mirë është mja qunë njëri sa hitit. Kemi ku jam dje, e porosita me shku me marë, smajlin, e me shku dhe i të sahiti, me në luj bes. Fort po ma merë menja që nuk i lëshën thotat. Që besa mërë bac, a sahiti nuk e ka hisë ka laj. Jo, pra. Ka këtë bret jenë. I ratu më gjome, bo. Qëre, rrunu kur dini për jashtë. Se hasmi mundet më na prit më na vra aty. Në portunin. A i bacja zemë alla hile. Po ku këtë gjënaj ma afru ka që nga të shpis tonë? Jo bre, bo. S'ma më armenja që rrenaj në jashtë në këtë fteftë. E mërë një pja. Hasmi... Munuhet edhe në trullë tënë me të vra. E mos i merë një senet asë gjanë. Bob, hishtë nuk pëmushët menja, qaj guzër më në hynë e barë. Që besa edhe në pëmënej si së kulli. E mërë djallje. Hasmi të nëzën pritën bashkë ku se pretë hiqë. E runu. Kamere beqa që keq. O beq! Beqa! Hajde ko, hajde! Po ka ja kem si me këtë që keq, o beq! Zëtni, u bo guri mullinit pa cakot. E doshta me shku, po... vetën ko gjatë zërë po më vjen. Se guri shumë i ronë. Merë më rëskenerin, qyre ku të kuka, merë rëskenerin e shkoni bashkë. O, bre, po më vjekeq, bre, zëtni, me thonë, po, o, vallohi, nuk o i punë dhe saj. O, biq, bobes dhe veti ka go, o, vallohi, aso në kur punë me dërë s'kom prekë. Veç kjo bo marak, do më stejë që bilshën. Po, po. A diqka, shko meri që ta dy djemë të maholle se kryja të farpune, hajt. Po shko i pronë. Hajt, hajt, hec, hec, fill. A zemë e ljuz. A zem, a erë një farë habiri pri smojlit, a thua për në ebë bëjë sahiti? Jo, Allahi me i gruha lasko bashkë kur gjo heqë. Hu, bre që është në ndodhë këfar taksirati. Edhe djali për mërzitet shumë, a zem. E s'ka me bo tash? Qa me bo? U patë ngutë shumë me në zonat nusë, a zem. Po është zote gru, mësë janë njësë edhe njëherë. Pa ta thonë, a zemë, mos pëhin gjuna me djollë që nuk u pajtove me atë qikë që e doshtë jonë. Pasë të ngove,
Oj, gru, e ka na bo laf njëherë për këtë muhabet, kam dherët e tjera matrona. Allah hilen, mës më ngarko këta kryma. Ani, ani, veç, gjithë që shtu t'i popunën, veç me krytan. Qysh brea zem, veç njëherë brea zem nuk e ngove, qa po dojna më menuna tjertë. O, bol bre ma, bol, bol, hajt, e ca nina, hajt. Bapsh, hajro gjemë që ke ardhë, se për mërzit në vëllë. Ski faja sahet, se rënd ka konë. Po atë ka qonaj njëri a zemi bile. Po, u konë smojli me mikin e Tahirit, erdhen me lypë besë. Që besë? Pa, asjo prej ta zemi të heqa? Po i rani është që ashtu, a gjemë. Po, po rani është që ashtu, po. Ty rëndë ka konë. Djoli rritu ka vro. A nja i dhe besti, a jo? Jo, vëllo. I thash, njerë halojë njerëzit, të orë më po. Mirë pas ke bo që si ke dhonë besë. Bile, bile me mgu mu, si kisha dhonë besesh, ka kujtua zemi që për e mytë një pulë. Gjemo, unë halon nuk po e di që shmu ka vra djali, e qa ka puna. Po ty, po du me të thonë diqka. Te faliminirë si ke ardhë, po po të kalëzaj se punë të mija i pleshnej vetë. Qashtu ashtë asajt. Po në pejëdhim të e kom. Sahet, unë kom ordhë dhe për diçka tjetër. E di që i ki pun të hëlle, tash edhe po me të ke posë shpenzimet në loja. Ti kom pru do pore gjinën që aty. Ski nevoj me mi këthyhesh. Të rrit nera, e bereqeti. Po nuk e këm dit që e bon ka që gjëmert, o gjim. E sa për ato pare lejnë gjep, se ty të vynë ma shumë se mu. E unë ja dalë që shtë moj vetë. Qërsh dushë, sahet, qërsh dushë. Veshtë dije se me gjithë zemën e pota. Pro, edhe një po të thëmë. Që ki nevojnë e sen, veqëm qënë fjole. Se une po qohën e ka dole. Ishtë bomi, ishtë nga ka dhonë besë, Sahiti. Pa i po, vëllaj, më i gruse, nga kanë pas me do punë, logjën kanë po. E për sa ditë nga ka dhonë? Pa i njëherë për një muje, tanë shi të shohëm. Vëllaj, bo, shkort. E, më i gru, ma mirë një muje se heqë. E, për një muje i krymë namin e punëve. I bojmë do haqë për familje, tanë shi... Shnosh. E kur të kryhet besa, qka bëhet? Kur të kryhet besa, do të më mshel apet. E do të me qurë gjenë edhe njëherë të Sahiti me ly besë. Sahiti mundet më s'manavra besma. Mundet më mundu më navra. Po, edhe mundet me lypë me dalë në kuvend burë.
Vallahi s'pe marrë vesh këtë punë. Pse mërë mësë më pshela zemi me familjet vetë për dhe na? Po na i na do? Oj gru, si mas kanunit, nëse dikush pe i vlazni laku e vret dikan, krejt qa i vlazni lak bingjak. Se kan të vret hasmi, aj e merë gjakun. Valla bol kesh ka ka kje farë pune. Aj me vro njerin edhe na më mshil. Oj gru! Ani, ani se s'po fulli mo. Vesh po më dhime që ai djali i ri, pe gjona i sen. I pas ka dhën bes sahitja zemit. Hes ma ka mor menja. Gjimo! A i eksajt a ja? Me në perupën dhe u koma zere. Hajde sa tek! A i e vursi? A i e qësh je? Jo u ku, po miku Gjimo, që shështë aja fjalla, me ndo mikun e bëne gati petanikun. O sa tek, ndash petanik e dash ka ta dhe në borda zemen. A ulem që tu, apo im nëtë? Jo mëre që tu bol mirë kuka. Hajde japja që tu pro. Sadik, a pedhez një dohën? Qëtë nga ka një qëtë? Një dohën... Të rritë njëra. Që i vje njëra një sahat ullë. Ju asit butë shërit. E jo, Sadik, Sadik. Qa janë punë të kënina jo, Gjimo? Qa po thujnë ka të nërtë? Ka të nërtë, turt e të butë si kinxat. Besa ju bashkë turt, ja? Po kërset pushka ka njëherë. Po kërset në krytë tyne. E satë vrohen në mje veti, dërzove në juve, ju lënë rratë. Nila se i kishë dhonë sahiti besë, a zemit? Po, valaj ka dhonë. Nuk o të të shku fali mirë, diska Gjimo. E mërë, Sadik. Ku po mëj, nuk po lo guri pa livrit për i venit. Po nejse. Ka një herë. Nga Gjim, ty t'ka ardhë një shance mirë. Edhe me krypunen, edhe me vra shajnë aty ku duhet. Hajde, hajri kuft, sa dik se menën e hullë ki? Afro maknejt se për nanin kush. Ko gja mire ki, sa dik, po... Ko gja pun me rëziko ka? Gjimo, ti e njeri meqëm, i dit do pun fort mirë. Pse me marë gacen me dorë kër e ki moshen. Mire e ki, Sadik. Të krymë e ki këtë punë. Dhe e ty të lundë. Sa mirë ke bo që ka ardhë me i besë. Po pse sërë dhe dhona, ku është ajo? Nuk mujti me ardhë, se ma si baba kënë shpi, dikush po dhëtë me qëllu të shpia. E, qësh është, Hana? Valadrit, që sa dit hiq nuk është mirë. Pse, mos është mund për dashnis? Drit, na jove që t'kem shoqen, po dhe dojna si mutrën tonë. Bile, edhe kem shumë besim ty. E kitë lavë që përdu me ba me ty, nuk bën me marrë vesh baba, se nuk na falë më kur. Bes, mund është me folë shlirë me mu, si me Hanën. Nuk e di bre drit. A din ti diçka për Hanën edhe Shpendin? Diçka po, po krejt sak nuk e di. Edhe një dit baba ketë më kalzu diçka, po tani unaj se di pse. Po drit, qashtu është. Hana gjithmonë e ka di Shpendin. Po masi baba nuk e pranoj atë lidhje. Ata ka njëherë dilshin në sheft. Po tani u bo puna që shobaje, ju hupi lidhja.
e nuk u pon ma. Drit, a thua kështë mujt me bona i sen, me ju një muat në dyve me u pa. Amo nuk bën me dit kërkush tjetër drit. Bes, kjo punës është kalaj heq. Nuk e di as kujt me i besu. Po për te e për fjallin se ka me bët gjithshka, veç më pa ata dy. Motra e më nëho, e bën diçka, se hana po do me smu vetën. E o të më këpot shpirtin kër përsho që ashtu. Qka i ki pun të azem? Ma të s'kam po. E qka me të thonë, o Gjim? Kanë thonë, kur të vinë të mirat, që ljau deren. Po dhe kur të vinë të këqijat, që ljau deren. Ra është në gjak me sahitin e meta mshel. Tash ma si në dha bes, erdha. U bo mirë që ju dha sahiti bes. Vallohi, më kini dhimët. Vezej cikove. Turit njëra. Gjim, kam ardhë për punën e burgjit, për punën e fajdes. Mu pështjela në punët e nuk kam ujtë me dalë. Veç kom ardhë me të kalëzu se nuk e kom qitë në harris. O, Azem, edhe unë jam njeri pe mishi e pe gjoku. Ta di halin, valohi. Ama, më burqen as nuk mëj me ta fol, e as me ta zvoglu. E di, o Gjim. E di, edhe nuk jo marrë këto me lypë i teje, as me ma falë borgjin, e as me ma zvëllu. Po jo marrë me t'kallëzu se nuk e kom qitë në harres, edhe kur t'i bajsenet kom me t'apagu, veç me ma shtu i vadën edhe najdit. Azem, për kitë punën e borgjit, muaj mi a bodha ty qësh nuk ka fart problema e punë. Fol, Gjim. Po me ma jap qatë orën të lugu i mullinit, qatë o nervot që ki. Edhe kryet ke far punë. Pa i bre, Gjim. Unë e pe qasaj orë rënëj. Me gjithë familje. Si ajo orë nuk e bën bereqitin as një tjetër. Vallohi, Azem, për qatë orë muj me fulë, se për këtu tjera që i ki shpotit, kretë me melon sasu dhynë. Pije që t'kofe ka tullë. T'bof mirë. Po muj mja bo dhe në ryshe për pun të bërë që të zemë. Qysh në ryshe, o Gjim? Po është një unë, o Azem, që nuk i kam pun të bashmirë me ta. E hake ko plumin. E ti e dhe në Azem që unë nuk jam i pushkes. Fol, ku po dënë me dalë, o Gjim? Azem, për trimni i ty nuk ta ka lëkush? Një plumë tak, e folë të kuvë bërqi. A me dorën tem, po dënë me i vrohan me shtu o Gjima?
kryje këtë pun, pe lëpë që ka të dënë zemra. Ngo Gjim, një herë kom hongër qërbën tone, e janë të vjelë të ashtonë jetën. Vesh kësireni i paske bohe sopët gabim. Nuk ma mërmenja që ti ki nevoj ma shumë se për një rogtar. Nuk duhen dy. Borgjin, kësmet ka me talo. E qysh e laj, është punë për mu. Të dimni, veç qës Bilia paska njës me fjot ka pak djallë jam. Ngo knej, ka vy mas i kem qëto dit bes, mjë gra dhe pun ve mi kry dhe pun. Po, vëlla bab, se dhe ashtë e jam bo grumbull dhe pun. Djallë jam mas pari, mere kalamuqin e qonë mulli. Po, veç diqka mës dilë, kështu hallo djallë jam. Jo, bre bab, se i ri jam qekosh mullini. E, i ri, po, hajt. Hajtë sahura. Po, ba, minë erë përshkaj. E, me një e të rijut. O, Skender! O, djali jam! Skener! Ku dreqin me të mëre? Oj, drit! Oj, drit! Ollo, bob! A dy gjo Skenerin e pove në ikun? Po, valoj, bob, zdi gjo ku shku. Edhe vete ke lasdru. Pse, qka të dasht? O, dashta me ashtu do bëk beqes më lisës ka mujtë së të morë me morë. Ja, zdi ku është vlo, po... Pja që ju në bukën. Ti vetën më shku të mullinja? Po pëse, o bab, edhe hirave tjera e kom që bukën. Edhe, a jam që i ka gjej mësa jo. Syni nuk më tremët. Hajt, hajt mere bukën, e shko sa ura që ja vish më së vëna. Ane. Dgas me Elena unë a ju të qëtë. A, qëtë. Po shkoj, bob. Ani, ani, hajt. Hajt. Edhe diçka që ka jam. Thuj beqes, mos të flanë sonte në mulli. Le të vjen të shpia se i kam do punë gjështu. Ani, unë kry, bob. Qështu sokal? Nuk moj ma shpejt me t'ablu drejtin. Po t'e di që kemë punon brebeq? O, e di, e di. Po në mulli ka ren. O, ti sokal? Po ku ke po vla me blu në mulli pa ren? Ba një dyqysh? Që ba një dyqysh? E, shqyqo që i erë dhe bërshik se vallohi ju mdejku mi. Pse se Skënderi? Që besa, bolë shumë me ka lasru gjema, qatë vlovë tanë. Beq, mere bukën e mos falë shumë. Apo vjetë se këllë homë, se vëllë paska. Jo, vështë bëfë mirë, une nuk mojë. Një me dritë. A pëngjeti këtë së gullit? Kjo djali të ahirit. I këtë unit për të neve, i bërishës. Jos. A i ke njofë një farë shpendi. Shpendi? I azimit. Po më kujtojë t'i rrëshëm dhend ka njerë bashkë. Ha? Bash djallë të miqë si këka. Për ty sakoj, së t'kom pa korra të? Unë e kom pritu miru vetë. Po, shpenden e kom djallë të miqës dhe që du si vla.
del nisër të udha kronit. Këmë të kaldu të qka për shpendin edhe honën. Qysh? Po? Po na një beqa. Nesër mas gjusës ditës, të presa të. Beq! Po! Po shkojnë shpejone? Ani! Edhe një me më së të haroj. Baba tha thu i beqës, le djenë mbramje të shpia. Hajt se vi, më sani. Hajt. Nisan nuk jam ka e marrë vesh. Pse me na i gjuhë dyrët e oborët me pushk? O, nipja. Dyrët e oborët gjuhën për dy sen. E para është se hasmi munohet me natut. E dyta është se donë me na zhburnue. A thu, kush ka mujt me kamëse? Po kush tjetër aqë? Sahiti, po kush? Ja, mu kurs më mërmenja që Sahiti ka gju. Se me paskona si njeri, aj nuk në kishtë dhonë bes. Edhe une qashtu po mënojo, bat. Osh një menje hull këtu, aj që ti ka gju dyrë tua. E para, pse ti gjujti dyrë tua, e nuk i gjujti dyrë të minja. Edhe tjetra, pse filma si në dha bes, Sahiti. Edhe unë e përthëm që Sahiti u konë. Këto e ka bo me në kalëzu që ajo është kësajde e në konë thëmë kur dojnë. Azem, djem, pushka uni, katë uni e ka marrë vesh. Unë duhet me shku dhe i të smajli, e me qute Sahiti, me ula se nuk ka bërq në këtë farpune. Po, valla batë. Se Smajli u konë mes këtyne fjallëve. Edhe pse mu pëm shkon me një krejt dikun tjetër. E tjetra, thymja e besës dënohet të ranë me kanun. Shko, bac. Shko se unë porritë të shpia. Mirë, edhe arriju gati djembe. Djem, mos u largoni pi shpije. Dej sot merët vesh, që kje punë, kush u konë që i ka gjuhë dyrët? Bab, unë e sot kam e shku me marë milin mulli. A nëse vija dhe unë me ty? Jo, duhet më të shkoni. Së kon shko ti mere milin, shpendi rrin e i banë punë të kësaj. A thua zem, qa ke që kje farë punë? Valla më rikru, edhe unë që sa kohë jëmë të evra menën. Veç, nga. Po? Ai që ja ka gjujt dyrë të bacit, e ka menu fort mirë këtë farpune. Mas pari, e ka bo plan me nashtin fesat neve me bacin, e masanina neve me Sahitin. Qere ti. Tybe edhe mu pëmbje keq më të thonë. Veç ishtu një ditë Fatimja. Këtë gjami ka thonë dhe fjollë që shtë për akulla. Po, libra, gru më së merë me të solafesh. Nuk është kohë e ty në tash. E di, e di. Po, ka shkaj boci? Boci shkaj të Smajli. Aha. Se Sahiti duhet me kalzu a ka gisht në kitë punë, a s'ka gisht në kitë punë. Ku, bre njeri, kur bre nuk na vjeqen që të taksirati? E qa me bo, më i gru? Që sa kohë të menu edhe të kujtu, kush ka mujt me kaunaj. Bile, ka një herë po më shkan menja dhe të zënuni. O, të njeri, jo be par zënuni haru mati. Jo, gru, jo që besa. Nuk besoj kur që harranaj. S'po di, nështë ta
Spădi, këto pun bura vjen spădi, vëllohi, që është dëni, që t'nja vresin. Drit, që ke dash më më thamë? Sokoll, kalzaj shpendit, tajten më artë lama jonë. Unë i kalzaj edhe hanës edhe takohen, tani ata. Që është lama, a jenë me emë? Po tajten, baba, me vlanë dhe batin zënon shkojnë pazarë. Beqan që ofse shkon me ta, është mulli, kërkush tjetër se shka shpia. Mirë mëjti qike e gjemës. Kush shumë garantën për këtë punë që nuk është ne farkurthe? Sokoll, unë s'kam dalë me bajgare këtu. Garantoj me jetë teme se a kam dhonë fjallën besës, motrës thanës. Këm i akry këtë amanet. Kalzej shpendit, tajten që si vakti. Mirë mëjti qike, po du më të besu. Po Hazem, o! Hazem! Po ja! Hajde. Bat! A vë jërë dhe? Valaj që. A mujtë me ditë, qëka kishtonë Sahiti? Sahiti ish la se nuk ka hak as hilën këtë punë. Edhe menja më ka marë, se me pakon ashtu aj nuk na kishtonë besiq. Po ma minjërë që i haqëm. A thë kush ka mujtë më konë mërbat? He, mërë vëlla, pas po ka kusha. Hyqimeti nuk flenë. Besa mundet edhe gjema më konë. Besa mundet edhe zënuni. Bane mirë që ma qitë nërmelë. Do me shku të zënuni. Në kofë se që nuk është zënuni, mos po muj me nëzirë në i fjallë për tina. A në batë? Shko, shko bën laf edhe me zënunin, veç do shta me të thonë edhe diqka. Shko? Që ko gjatë do ditë, këta dy djemë të unë për isho qpeshtu ne që shtu qushëve nërmje veti, s'ti qa po bojnë laf, ti qush më sheft po bojnë laf, po më bojnë marak. Pa i punë e trive, o lop, ej, as po kanë qka. Se di, bac, po bojnë a marak, nuk e di. Ja, mirë është, miru, po... Ska në këta tjera kasa vetë. Po, po. Hajtë se une... Ani. Po ici. Ani, bat, ani. Hajde një herë e... Hajde. A pet... Shihu me të këqyru më qka. Hajtë u dhe e morë. U dhe e morë, bat. S'po divre se ka e lëgja me thonë. S'po më pëlqen fërë tje farë pune. Shpend, unë i besova dritës. Edhe nuk më dukë që e komën e menet keqe. Po bre, po pse bashkë e lama e gjemës? Që ata s'po i besoj kësoj harpune? Ka një herë është ma mirë ku aty kur kush nuk e pratë. Po vjedhune me ty. Sokoll, nuk është mirë me na po ka tu një të usilë fartë. Shpend, edhe pse po bosh kështë s'po kam qef, në sytë e tu po e shumë malin që t'ka marë për hanën. Jo, mare. Te po e din që a flasin sytë e mija? Lejt as fjallët. E hajde e cimë se ardhë vakti. Hajde, po shkojmë. Hajde. Tahir, njeva që t'ka dhonë besa hiti, mërë mirë. Po, besa, u bo mirë se janë a kanë metë më shëllë. Veç, rruju se holë kësi majnë fjallë. Për kanë ki fjallën, zënon? Paj, pram t'i kanë gjuhë dyrt. Nesër, mundet me jahu që edhe plume. Bëngot ma keqë. E, ku pedin ti që mi kanë gjuhë dyrt, pram? Paj, për taherë, në katun, fjallë shkepën shpetën. Me thonë drejten, ti mu ke dhimë, ko gja shumë, se Azemi mire ka gjitë, se ka barak ka pakajnë. Zënun, nuk ma merë menja që Sahiti ka gjuhë dyrë tonë. Mos ka bova ki ti me gjuhë, se ke pas një falidhënimi me Azemi. Jo, bre, ta herë, po ka gjuhë i më sheftën e.
a më se din kush i ka gjua. Tahir, une me të thonë drejten ty di për burt meqëm, edhe trem, e nuk ta bëjnë këta unë, kur? Me di diçka unë e vijet ka të zej. Qërë zënun, kovë se nuk më ka të zënë drejt, edhe ka diçka në kitë punë, ki me pas punë me mu. Han, sa më ka morë molli për ty. Që shu bo kështu kje puna jënë? A, për shpend. I pa ta huke shpresat që ka me të pona i herma. Që shi e ti, Han? Nuk jam mirë. Heq mirë se jam shpend. Shpirti për më dhenë. A e di në sosin apo? E di, Han, e di. E sonë e ti këm kalu të menu për neve. E që ka përmëna në shpend? Të menu që shme u zatejt me ty. Që shme u bo bashkë në dy. Edhe... Gjithë kone këm menu që këm e zatejt. Amo, te loma e gjemë se këm menu kërë. E për shpend. A dim presu i ditës që kem divat. Boba e ka morë vesh. Prej progu shpis nga kalo me dolë ma. Drita. Dritën e kam si mutër. Edhe e vetë mja shpris për nejvë është drita. E moj hanë. Sko dry që nuk e thënë dashnia. Shpend. Merëm rë shpend. Merëm rë qëmë për shpia jute. Te edin se nuk e duke kanë ma shumë ti mbutë sën ty. Unë po du me konusja jute shpend. Hanë. Nuk mu i me qua edhe një belot e shpia. Ti e din që edhe ashtu në jam në gjak. Ashta është mirë me prita dhe na i dit. Kanë me umlel burrat e gatunit e... Nashta e ndreqin këtë hun. Hani shpendani. Ty nashta po të pritet. Veç babes tam nuk ju pritet.